Nëse merr i mbetur, nuk i thue nuses ish përpara, po nanë përpara, nuse mos e ke venin ti, sa është nana gjallë. Po këto marrëdhëniet me nuset edhe me vjehrrat, se s'po gjejnë paqe, o ti me emi s'po gjejnë paqe këto. Po ti burri ka faj. Burri? Burri. I pari e që ma thua burri, se këto thonë e ka vjehrra, e ka nusja. E nusja përpara ka thonë është një, ose do me thonë kur folke burri u dridhke muri, do me thonë fol gruja nalë struja, ose dridhet burri, do me thonë tash, hajde, ta ngoj burrin, ta ngoj gruan, ta ngoj, ama duhet me ngu, vjehrra duhet me ngu, non, nusja duhet me ngu, nona e ka venin e vet, nona e ka venin e vet, tash është edhe me islam, nëse e merr nusa, nëse e merr i mbetur, nuk i thue nuses ish përpara, po nanë përpara, nuse mos e ke venin ti, sa është nona gjallë. Nusja duhet ulet mrapa. Mrapa, vendin e nonës kush s'e zen. Po nusja që ulet përpara tani? Po unë s'e preferume, edhe bashkëshortja ime nëse ul nona, të të përpara, për të në përpara e ke venin, nusja e ka mas, derisa është nona. E vërtet, nëna është mbi gjithçka. Nona mbi gjithçka. Nona pa nonë, shtëpia pa nonë, si ona, si qielli pa hanë. Nonë nuk bëhet askush. Zoti n'Kuran thonë as, of nonës, s'duhet mi thonë. Parameno, ka pas, ka hongër me nonën, po ka një djalë, kur s'ka hongër buk, para se me marrë nona. Kur e ka shkim dritën, kur s'e ka hongër, ki ka marrë me luk, sa, a, me të vërtet s'ka hongër, që të frijet nona. Edhe ka lon nonën të marrë i parë, pse? Mos ta marrë, po që nona e do të copën e mishit më të mirë, po që i pëlqen ajo, ne ta marrë nona, mos se në bona rahat une. Edhe ashtune që ta prije barkin nona, ti çka i ka mete ka hongër, që ajo, edhe kur s'e ka ngrit zonin përmi nonës. Nona duhet me ngu, jashtë nuk duhet me ngu, nona në dunjo, në dunjo nëse të pengon rrugës Zotit, nëse të thotë mos i beso Zotit, ose besoj di zota, Zoti mos e bë, s'ka nonë që thotë amon, ajo nuk ngohet, në dunjo për çdo sen duhet me ngu nonë. Nëna është mbi gjithçka. Shtëpia pa nonë si hëna, si qielli pa hanë, ka me thonë. Ajo është nona është gjithçka, nonë e babë. Ka thonë tre herë nona, mandej baba. Se nona shtatzona e dyta kur të lindish, e shtatzona kur të ma, edhe 2 vjet, të e treta, 2 vjet ushqim që t'jep.